Kristina dhe më tej do të vijoj fjalimin e tij, një këngëtar ju e dëgjuat pak më përpara dhe ashtu siç ka talent në muzikë, besoj se të ta pëlqeni dhe në fjalim. Jetë mirë Kanane! Faleminderit gjithë. Përshëndetje edhe një herë dhe mirë se keni ardhur o njerëz me zemër të madhe. Sot jemi mbledhur për të nderuar një nga ditët më të shenjta të kombit tonë. Një ditë që nuk është thjesht festë, por është kujtesë, identitet dhe krenari. 28 nëntori është dita ku flamuri ynë i kuq me shqiponja ty krenare u ngrit lart se shqiptarët duan, meritojnë dhe mbrojnë lirinë e tyre. Ky flamur nuk është vetëm simbol. Ai është historia e gjakut të derdhur, e sakrificave të brezave, e qëndresës ndaj çdo pushtimi dhe rrugës sonë të gjatë drejt shtetëformimit. Brenda tij janë zërat e Ismail Qemalit, Isa Boletinit, Luish Burakuqit dhe qindra burrave e grave që lanë gjithçka për të mos humbur asnjë grimcë të dinjitetit shqiptar. Sot nuk festojmë vetëm shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë. Ne kujtojmë gjithashtu bashkimin e shqiptarëve, sakrificat e lidhjes së Prizrenit, gjakun e dëshmorëve dhe përpjekjet e pafund për të mbajtur gjallë gjuhën, traditën dhe identitetin tonë në çdo cep ku jetojnë shqiptarët. 28 nëntori është një thirrje për unitet, është një kujtesë se sa herë shqiptarët kanë qenë bashkë, kanë bërë gjëra të mëdha. Sot, përkundër sfidave moderne, përkundër përçarjeve politike apo sociale, ne kemi nevojë më shumë se kurrë të ruajmë këtë frymë bashkimi. Historia na ka mësuar se liria nuk jepet, liria fitohet dhe ruhet. Ajo kërkon kuraj, punë dhe përgjegjësi. Le ta mbajmë flamurin tonë jo vetëm në duar, por në zemra. Le të jemi shembulli i dinjitetit, i punës dhe vlerave që i kanë dhënë kuptim këtij personi. Sot, si populл, Shqipëria dhe shqiptarët kudo kërkojnë njerëz që ngrihen, që mbrojnë të vërtetën, që punojnë me ndershmëri dhe kontribuojnë për një të ardhmë më të mirë. Gëzuar 28 nëntori. Nderim për ata që na dhanë lirinë, nderim për ata që sot e mbajnë gjallë identitetin tonë dhe urime për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Qoftë kjo ditë një kujtesë se kush jemi dhe çfarë jemi në gjendje të bëjmë kur jemi të bashkuar. Gëzuar ditën e flamurit të Shqipërisë. Shumë faleminderit.